Jehona e Maltësisë hap klasat e para të gjuhës shqipe në Michigan. Në komunitetin shqiptar të Detroitit është hapur një kapitull i ri i rëndësishëm për ruajtjen e gjuhës dhe identitetit kombëtar. Shoqata Jehona e Maltësisë ka nisur mësimin e gjuhës shqipe për fëmijët shqiptar të lindur dhe rritur në Shtetet Bashkuara, një iniciativë që është pritur me entuziazëm të madh nga prindërit e mësuesit dhe vetë nxënësit, që në ditën e parë 107 fëmijë u paraqitën në zyrën e shoqatës për t'u njohur me mësimdhënësit e programin e ri arsimor, i cili është përgatitur posaçërisht për mësimdhënie bashkëore jashtë ateut. Klasat janë ndarë sipas moshës dhe nivelit gjuhësor, ndërsa së shpejti pritet të hapet në një klasë e 6 për nxënësit me njohuri të avancuara. Kryetari i shoqatës Agronte Tivanaj thekson se ky projekt është fryti i përpjekjeve të disa mujore të bashkëpunimit të vullnetarëve me prindrit. Sipas tij, korrikula përfshin tregime, poezi, dialogje, lojra gjuhësore dhe materiale edukative që ndihmojnë fëmijët të mësojnë shqipen në mënyrë argëtuese dhe efektive. Ky është një akt dashurie për gjuhën të përkombën, tha Tivanaj, duke vlerësuar interesimin e lartë të fëmijëve. Shoqata falenderoi mësuesit Elvira Shkëmbi, Kanto Dusha, Shaqe Berisha dhe Kolde Tivanaj për kontributin e tyre profesional në ngritjen e këtij projekti.